këtu nuk jemi në kushtet kur po shiten malet. Sa dhe kjo shitjes është një histori në vete, por nuk është për këtë shitje në kjo bisedë. Këtu jemi në kushtet kur malet po hapen për ata që në male kanë trashëguar një pronë. Okay? Këtu jemi në kushtet kur njerëz të cilët kanë një pemtore, të cilën e mirëmbajnë prej vitesh dhe për të cilën kanë pamundësi që të kenë letrat pikërisht për arsyet që thash, mund të pajisen me një leje për të bërë një agropërpunim. Këtu jemi në kushtet kur mira emigrant kanë shprehur interes, sepse duan të investojnë, sepse kanë kuptuar që turizmi në Shqipëri është një histori ekonomike shumë domethënëse, që do të shkojë duke bërë gjithmonë më domethënëse për ata që do të investojnë si duhet dhe që do të investojnë në eksperiencë, në përvojë, në eksperiencën dhe në përvojën e Shqipërisë, që është më thellë se sa qyteti, se sa Bregdeti e kështu me radhë. Dhe paketa e maleve është një politik për njerëzit. Është një politik për të drejtën e pronës. Është një politik për të drejtën e zhvillimit të pronës. Është një politik që i shkon për shtatë. Të gjithë atyre që për shumë e shumë vite nuk kanë mundur dot ta kthejnë pronën e tyre në një aset financiar, ta kthejnë në një titull mbi cilin të shkojnë në një bank, ta kthejnë në një mundësi për të vendosur një kolateral dhe për të zhvilluar më tutje, e të tjera. Tani, çfarë do me thënë të anullohet paketa e maleve? Do me thënë, shkurt dhe thjesht, që të gjithë këta njerëz, e gjithë kjo kategori njerëzish të mbeten në limbo, të mbeten pezull. Pse? Sepse disave, që thash malet i shojnë nga qyteti, se unë nuk kam parë në një komunitet nga këta që preken për shkak se nuk e kanë këtë paket, që çohet dhe thot kjo paketa po vjen, po na merr tokat, po na merr pronat, po na zhvesh nga dheu, e tjerë. Nuk janë ata që thonë këtë, ata mezi e presin. Dhe kjo është rezultati shumë bisedave, i shumë përpjekjeve. Nuk është diçka që lindi sa hapen mbyll syt. Ndërkohë që shitet në tregun e fjalëve si një tjetër akt tradhtie. Akt tradhtie nga unë. Unë tradhtar. Një temë tjetër kjo. Kështu që se shoh dhe komentet tu, është habi e madhe, thot një blerta këtu, një vend i kaq i mrekullueshëm, tham po na ban një Zvicër të vogël, flitet për paketa si lodër. E pra, blerta, Zvicrën e vogël e ndihmon dhe kjo paketë. Se çfarë është Zvicra e madhja? Zvicra e madhe është një vend ku përveç shumë gjërave të tjera, në këtë aspekt për cilin ti referohesh, pra tek malet, ka turizëm. Dhe nuk ka turizëm thjesht të njerëzve që marrin një shkop në dorë dhe vetëm ecin. Po ka turizëm elitar të njerëzve që shkojnë atje dhe konsumojnë shumë para. Dhe prandaj fshatrat e Zvicrës janë aq të pasur. Edhe për këtë arsye. Dhe si bahet kjo Zvicra e vogël, sipas teje, Blerta? Kjo Zvicra e vogël, sipas meje, nuk e di sipas teje, bëhet pikërisht duke i dhënë mundësi njerëzve që janë në male që të investojnë në harmoni me natyrën dhe që të krijojnë mirëqenie
pa qenë të detyruar t'i braktisin ato male për të shkuar dhe për të punuar për të tjerët në Londër, apo në Athinë, apo në Myni. Ose në Tiranë, apo në Shkodër, apo në Kukës, në qytet. Për t'i dhënë mundësinë shumë të rinjve që janë trashëgimtar të atyre pronave në male, që t'i kthehen maleve. Jo për nostalgji, as për t'u bërë murq, s'ka asgjë të keqe se kam fjalën aty, por për të bërë ekonomi, për të fituar më shumë se sa fitojnë qytet. Dhe kjo është e mundur, dhe këtë e tregon historia e atyre që po e bëjnë të gjë. Këtë e tregon historia e atyre tek cilët unë po shkoj sot, që jetojnë atje, në Theth, që bëjnë sukses atje, që nga atje çojnë para për familjarë që i kanë në Itali. Kjo është Zvicra e vogël, Blerta, e cila kërkon kohën e vet, kërkon punën e vet, po për të cilën sot nuk mund të më thot dot njeri që është një propagandë, është një ëndër e paralizueshme, është diçka jashtë realitetit, sepse në ndërkohë copzat të Zvicrës vogël kanë filluar të lindin dhe të tregojnë se Zvicra e vogël do bahet, Blerta, në malet e Shqipërisë. Do bahet. Po ta them me dialektin e maleve. Do bahet se s'ban. Chestnut Hilli në një pikë të fundit të hartës në Tropoj. Aty ku, siç thuhet, ja urdhë. Emigrantët janë shtetas me drejta të njëjta, nuk e kuptoj arsyetimin e kësaj pakete. Po çfarë nuk kupton ti? Kjo është një paketë për emigrantët. Si nuk e kupton ti? Pikërisht se janë me të drejta të njëjta, por nuk kanë mundësi të gëzojnë të drejtën e pronës tyre, sepse nuk kanë letrat dhe ligji 7501 nuk u jep letrat. E kupton këtë? Pse nuk e ndiqni arsyetimin? Pse me shpejtësi vraponi të thoni fjalën e fundit të parën? Pse nuk i jepni vetes mundësinë të dëgjoni dhe pastaj të flisni? Nëse. Pra, duke u kthyer tek ajo që thash, Chestnut Hilli është në një zonë ku, siç thot ajo fjala, jo ha pula gur, po ha guri pulën. Dhe kujt do t'i shkon në ndërmend se mund të shkojë atje dhe të bëj biznes dhe të bëj sukses. E pra, atje ka biznes, atje ka sukses. Pse? Pikërisht kështu si po them. Dhe në ndërkohë, kam edhe një mesazh tjetër për ata që më ndjekin dhe nuk janë këtu thjesht për të futur që të bëjnë sharrin e radhës. S'ka problem, sepse ato sharjet mua më bëhen vetëm shëndet dhe forcë. Por janë problemi atyre që i bëjnë, sepse si hyn këtu ashtu dhe dalin.